Ndryshimet në ligjin e procedurave tatimore jo vetëm kanë ritur maksimalisht nivelin e gjobave ndaj bizneseve, por po e përballin qeverinë me paradokse të reja në fushën ekonomike. Kështu rast i parë është kur një biznes i cili ka marrë një kredi dhe nuk lëshon kupon tatimor, i bllokohet malli. Në këtë moment ai bëhet i pamundur për të shlyer kostin e kredisë. Përveç kësaj, ligji procedurave tatimore jep të drejtë që edhe kur një sipërmarrës falimenton, tatimet janë të parat që duhet të vjelin detyrimet dhe me nivelin e konsiderueshëm të gjobave të vona, bankat dalin me duar bosh. Ekspertët paralajmërojnë një shtim të mëtejshëm të kredive me probleme. Në kushtet e rritmeve të ulta të rritjes ekonomike dhe në kushtet e masave represive ndaj biznesit në zinxhirin e përgjithshëm të tij, rrezikohet që edhe bizneset që janë, si thua, jo të falementuara, por kanë kredi me shkallë të ulët të kthimit për shkak se ka rënë aktiviteti ekonomik, të ndjejë një efekt zinxhiri që aktiviteti i tyre të përkeqësohet dhe mundësia e tyre për të kthyer kredi bëhet gjithnjë më e vogël, ndërsa risku i tyre për të falementuar bëhet gjithnjë më i madh. Mark Crawford, kryetari i dhomës amerikane, thotë se këto nisma për veçtimin e kredive me probleme falimentojnë biznesin dhe njëkohësisht bëjnë që bankat të bëhen më strikte në miratimin e një huaje. Nëse është një biznes i vogël që merret me treg dhe është bllokuar mallrat të tyre, ata nuk do kenë mundësi për të shitur, edhe nuk do kenë mundësi për të fituar, edhe nuk do kenë mundësi për të shlyer as tatimet as kredit. Për Arben Malen, qeveria në vend që të marr nisma të cilat mbyllin bizneset, duhet që të bëjë të kundërtën, të përdor mjete lehtësuese që ai të interesohet të formalizohet vetë. Të reduktojë në maksimum barierat, të reduktojë në maksimum kostot, të rrisë në maksimum mundësitë për biznes duke filluar nga i personal, individual, deri tek biznesi i madh, të reduktojë papunësinë dhe varfërinë në mënyrë që vendi të eci në një rrugë e cila prodhon kohezion social dhe jo të kërcënohet nga zhvillime sociale dhe politike të cilat ushqehen edhe nga rritja e varfëris, papunësis dhe pabarazis. Ndërsa dhoma amerikane thotë se është duke insistuar që qeveria të rishikoj kodin penal. Ne po e diskutojmë bashkë me qeverinë, sepse ne jemi këtu jo vetëm për të mërzitur qeveria, por nuk e bëjmë derë qeveria nëse kemi dëgjuar që diçka nuk shkon mirë edhe nuk themi gjë. Por në fund fundit nëse e fusim gjithë njerëz në Shqipëri në burg, nuk është që do kemi një ekonomi që po rritet. Ne na duhet një ekonomi që është pozitiv, që jep incentiv për njerëz të hapin vend punë. Kodi penal ende nuk është miratuar me ndryshimet në kuvend, por është duke u diskutuar në komisione. Me këto amendime çdo biznes i cili bën evazion fiskal rrezikon deri në 7 vite burg. Shoqatet e kundërshtojnë pasi kjo sipas tyre rrit korrupsionin në tatime e dogana dhe vendimarrja mbetet në dorën e një inspektori të thjeshtë.